Kemin studio tani edhe do t'ju tregojmë që t'ju fusim pak më rëndësi të temës disa nga këta çunat e kontares, të cilët janë vizatuar me laps. Janë vizatuar me laps. Është me laps. Është nga 4 orë që të bëhen mirë mirë me të gjitha detajet. Është Nedim Bajrami këtu te unë edhe Qazim Laçi tek Aulona. Do thoni ju? Kush i ka bërë, do thoni ju? Do thoni ju, me siguri dikush që ka pikturën, profesion e tjera si këto, po jo, ne e zbuluam, sepse ndërkohë që rinte mbrapa kamerë, sepse është operator këtu na dy CNN prej vitesh, e nxorën përpara atë. E nxorën përpara sepse Reli, si thrasim ne, Reli ynë i dashur, Reli Latifi, ka këtë pasion për pikturën që na ka surprizuar të gjithë, vetëm ne s'ta ke bërë. Reli, që mirë se vjen dita jonë. Ki e parasysh këtë gjë. Me dalje televizive si e? Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Ne gjithmonë jemi gjithmonë mbrapa kamerave dhe është pak edhe emocion kjo pjesë. Unë do jesh sot në emision apo jo? Po i kam thënë. Jan gati, ëh. I largova të gjithë, thash mos më rrini këpara. Dhe atëherë Lili, ta shpjegojmë pak këtë pasion. Do të kompanj, do të thojë që Olona mos fol para kohë për këtë pjesën që neve nuk na ke bërë një gjë sepse i seriozisht e ke? Ka gjithmonë këtu. Kur e thua dhe njëherë. Sa po e tha, unë e lartëm në fund, por më doli kjo. Ua, shi. Ej, seriozisht e ke? Po shifë, po kjo është identike. Tani nuk e di. Tani po e emocionohet. Apo dhe jo pëlqej. Si s'na pëlqej. Shi. Shiko sa bukur, ja. 1, 2, shif. Na ke bërë identik, bravo, të qoftë. Nuk e di pëlqej. Tu tani nuk të kam lullin e misionin. Far. Ku e bërë një, se kur të doli koha nga të bërë në ftesën. Po pra, Orili, për nga të rëgo pak për këtë pasionin të në. Për të parën, fajtë, për Aulon në kam përfunduar par djendur, sa me pikturën të në kam detur deri vonë dje, sepse kisha dhe sa gjyra dhe thash, do të jam bëllë krisit sa më shpejt. Ne do përë kemi mos të të lodhim. Nga të rëgo nga të vini, si lindu këtë pasionin? Atëhere, që i vogële kam pasur shumë dëshirë pikturën dhe derë sa mbarova 8 vjeçaren, konkurova në liceun artistikë.